Lexoj që Arta Ziqe, në momentin i cili ka shtyrë subjekt një kërkues për të bërë tërheqjen e tij nga gara elektorale, është pikërisht dekreti i presidentit. Për këtë nuk besoj ka nevojë të kalojmë në ripërsëritje dhe premisa e diskutimit tim niset pikërisht nga ky argument i parashtruar nga subjekti. Duke qenë se ky komision u shpreh në mënyrë të detajuar lidhur me dekretin, atëherë në këtë prizëm besoj se nuk kemi një argument dhe kërkesa në këtë pikë është e babazuar për ta pranuar ne sot dhe për pranuar këtë tërheqje të subjektit. Për më tepër, duke ju referuar dispozitave të kodit zgjedhor, nene 64 dhe vijues të ti, kodi zgjedhor ka parashikuar në mënyrë eksplicite afatet kohore dhe të drejtat e subjekteve zgjedhore. Afatet kohore për të regjistruar dhe çfarë të drejtash mund të ushtrojnë subjekte zgjedhore në zbatim të kodit. Në asnjë nga këto dispozita nuk ka një parashikim eksplicit ligjor i cili të parashikoj mundësinë për të tërhequr apo për të zëvendësuar kandidat nga gara apo tërheqje të subjekteve politike. Dhe në fakt, jo se në sistemet e tjera nuk e gjejmë këtë. Unë doja të cilja në vëmëndje dhe të kolegve një studim shumë të shpejt në fakt të praktikave të ngjashme dhe për mos shkuar shumë larë, po në një realitet shumë të afërt me tonin, duke kaluar legislacionin në Republikës Kosovës, nëse i referohemi legislacionit për zgjedhjet e përgjithshme. Në Republikën e Kosovës eksaktisht ka një dispozitë specifike, e cila saktëson që të gjitha subjektet elektorale mund të tërhiqen nga gara, pra është një drejt e shprehur në ligj, ligjvënësi aty ku e ka çmuar, te ne nuk e ka çmuar. Është debat tjetër nëse duhet tjetë apo jo në legislacion, se në fakt këj moment pak i vështirë për të administruar nga ana ligjore, nxorin ndoshta në pas dhe problematika që janë për të konsideruar në një perspektiv të mundshme të një reforme elektorale. Duke u rikthyer te ky rast i ngjashëm dhe shumë i përafërt, në fakt është kufizuar kjo e drejtë për të tërhequr, njihet kjo e drejtë, por është kufizuar në pikpamjen kohore. Dhe është kufizuar me një moment shumë të rëndësishëm, me hedhjen e shortit nga KQZ-ja, pra nga autoriteti jon homolog në Republikën e Kosovës, e cila miraton fletën e votimit dhe hedh shortin për renditjen e subjekteve zgjedhore. Pra që në atë moment e ka mbyllur këtë diskutim. Sot ne, si kundër këtu konfirmua dhe o kërkua të konfirmuat nga administrata, ndodhemi në një moment kur fletet e votimit për më tepër, jo vetëm që ne kemi hedhur shortin, jo vetëm janë renditur subjektet zgjedhore, por për më tepër këto dhe janë të printuar atashmë. Pra, të themi që është ekzekutuar edhe një detyrim kontraktor edhe është lëvruar një vlerë monetare të caktuar. Kështu që në këtë prizëm, mendoj që ne kemi gjithë argumentat për të mos pranuar dhe për të refuzuar këtë kërkesë për tërheqje. Faleminderit. Po, faleminderit. Po, sot i bida. Kërkesa, se nuk është ankesë, dhe të jemi specifik në terminologji, unë e ndaj në dy pjesë. Ka një premis ligjore, ku si pas përfundimisht ankusit, për te dilemave të edhe individuale të zotërisë, cilin më respektoj si jurist, por në këtë rast nga vjen si drejtues i një subjekti politik të regjistruar në zgjedhje, është liqshmëria, në sakt, pa blefshmëria ose blefshmëria e dekretit të presidentit, dhe një pjesë e dytë që ka të bëjë, që është dhe thelbi kërkesës, është që regjistrimi nga zgjedhjet dhe si pasoj edhe heqja praktike e emrit të partisë, kredencialet e tjera nga fleta e votimit. Në lidhje me premisën fillestare, ku me dëshirë ose jo kërkuesi detyrohet të prezumoj vlefshmërinë e dekretit të presidentit, ne jemi shprehur, kështu që nuk mendoj se ka vlerë për të shprehur sërish. Në kuadrin, po pra sa më takon po e ripërsëris, shkurtimisht që duke zhdekretuar datë në zgjedhje, presidenti i Republikës doli tej kompetencave të parashikuar nga kushtetuta dhe kodi zgjedhor, për pasoj, dekreti dytë i cili në tentativ synoi të linte vendin pa datë zgjedhore, është absolutisht i pavlefshëm, është nul, prezumohet se nuk ekziston, dhe për pasoj, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pa në një vendimarje formale, sepse nuk e ka këtë kapacitet,
vendosi të vijoj punën dhe ta ignoroj atë sikur të mos ekzistonte. Në këtë pik mbetet në fuqi dekreti i datës 5 nëntor 2018 për caktimin e datës së zgjedhjeve datën 30 qershor 2019. Në lidhje me thelbin e kërkesës, thelbi i kërkesës që kërkon kërkuesi pretendon të regjistrimin si subjekt zgjedhor dhe nga fleta e votimit, kjo kërkesë bie ndesh edhe me normativën kushtetuese, neni 4 i kushtetutës i cili është parashikon ndër të tjera edhe parimin e sigurisë juridike, duke zhbërë këtë gjë, ne do të detyroheshim të prishnim gjithë fletën e votimit e cila tashmë është e printuar. Jo më kote pyta administratën dhe përgjigja është po, fletët e votimit janë printuar tashmë dhe në 2-3 ditët e ardhshme pritet të vinë në Shqipëri, duke qenë se janë printuar jashtë Shqipërisë për efekte sigurie dhe të pamundësisë të operatorëve shqiptar për të prodhuar një fletë votimi me ato karakteristika që parashikon ligji. Dhe duke e zhbërë atë fletë votimi, ne praktikisht do të linim pa marrë pjesë në zgjedhje dhe të gjithë subjektet e tjerë të cilët dëshirojnë të jenë pjesë e kësaj gare zgjedhore për të fituar në pushtetin lokal në zgjedhjet e datës 30 qershor. Akoma më tej, këtu kemi një dallim, natyrisht pak i holl dhe tepër profesional për veshët e publikut, po që ne na duhet me patjetër ta bëjmë dhe do të jetë edhe pjesë e vendimarrjes, besoj, midis të drejtës materiale dhe të drejtës procedurale. Kodi zgjedhor është një kod procedural, nuk është një kod material. Në për të ka dhe disa të drejta materiale, por në thelb është një kod procedural që parashikon gjithë procedurën se si do të realizohet procesi zgjedhor. Në të drejtën materiale funksionon parimi, çdo gjë që nuk ndalohet, lejohet. Ndërkohë që në të drejtën procedurale funksionon parimi, çdo gjë që nuk lejohet, ndalohet. Sikundër e tha dhe kolegja, ndryshe nga një legjislacion tjetër, në kodin zgjedhor të Republikës së Shqipërisë nuk parashikohet mundësia e drejta, quajeni çfarë të doni, e subjekteve për të tërhequr nga gara, një herë mirë që është hedhur shorti, është ka nisur printimi i fletëve të votimit. Ne kemi dhe precedent edhe me kandidat individual për këtë, disa, vendimarrja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në këtë pikë është konstante, ne kemi refuzuar këtë kërkesë, është ankimuar dhe në kolegjin zgjedhor dhe kolegji zgjedhor e ka lënë në fuqi, kështu që nuk na mbetet gjë tjetër vetëm se të qëndrojmë konsekuent praktikës tonë në respekt të ligjit edhe në gjykimin tim të rrëzojmë kërkesën. Ju faleminderit. Po, faleminderit. Njëri tjetër. Atëherë duke qenë se jam i fundit, kërkesa në fjalë realisht nuk na mbyll dhe nuk na imponohet që thjesht dhe vetëm të diskutojmë mbi atë që është shkruar. Kjo lidhur edhe me diskutimet e kolegëve të mi, pasi u tejkalua dhe u konsiderua një moment tjetër që ka të bëjë me një mbledhje pararendse, kur dolim pas që për dekretin ka pasur një vendimarrje do të thosha në fonza ose një gjykim duke e konsideruar nul dhe të pavlefshëm. I lidha të dyja për një arsye të vetme. Duke lexuar me vëmendje kërkesën, besoj nuk bezdiseni, po lexoj dy paragrafe të kësaj. Njëra kërkuesi bën me dije dekretin që është publik sigurisht i datës 10/6/2019, Presidenti i Republikës Ilir Meta me dekretin 1199 datë 10/6/2019, ka vendosur shfuqizimin e dekretit parë për caktimin e datës zgjedhjeve për organet e qeverisë vendore duke anuluar datën 30 qershor si ditë e zhvillimit zgjedhjeve për organet e qeverisë vendore në Republikën e Shqipërisë. Po, është e vërtet. Jemi përballë një dekreti tillë, ka pasur një diskutim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, po ama brenda kësaj, brenda këtij paragrafi, pra me praninë e një dekreti. Dhe të gjitha diskutimet harojnë, besoj jo pa gjyllim, se kemi edhe një informacion tjetër që
është edhe ky publike, por që kërkuesi e ka bërë. Dekreti 1199, datë 10/6/2019, i Presidentit të Republikës është votuar në fetoren zyrtare, nr. 84. Dhe ka hyrë në fuqi votimin e tij sot, datë 11/6/2019. Pra kemi një moment tjetër, edhe ligjor. Po, Presidenti i Republikës e paska hedhur hapin më të madh nga që i takon. Po një institucion i qeverisë shqiptare, se drejtoria që boton, varet nga Ministria Drejtësisë. Dhe këtu kam Presidentin e Republikës, kam dhe Ministrinë e Drejtësisë të Shtetit Shqiptar. Pra, kam dy logjika, kam dy vendimarrje në një farë mënyre. Po kush mundet të më thotë? Kush mundet të më thotë? Po pse aktet pavlefshme, absolutisht pavlefshme vendosen në fletoren zyrtare të shtetit? Vërtet e mendoni këtë? Që në fletoren zyrtare pashë mbrapa nuk duhet shikosh se mundet që akti është edhe i vlefshëm, edhe i pavlefshëm, si mundet që dikush apo një institucion t'i gjykoj si pas interesat e veta, ose si pas mendimit të ti të momentit. Që të mos e zgjatë se edhe njerë do më duhet të dy fjali që i thashtë në mbledhin e parë. Personalisht, nuk duhet të mere me kompetencën apo me drejtën e Presidentit Republikës për në zjarë dekret. E mohoj kategorikisht. E dyta, nuk mendoj se jam gjykatë kushtetuese, administrative, apo çfarë do qoftë, që unë të shikoj ligjshmërinë apo kushtetueshmërinë e dekretit Presidentit Republikës. E treta, akoma më shumë ajo që thash, bëhet fjalë për një dekret që është i vendosur në fletoren zyrtare dhe ka marrë fuqi ligjore. Nuk mund dhe mund. Në një anë kam Presidentin e Republikës, në një anë kam Ministrinë e Drejtësisë, që i kanë hedhur këto hapa, i kanë hedhur fort, i kanë hedhur sigurt. Kush jam? Të përdoj, të përpasëm dhe të ballafaqoj mendimet e mia me produktin, me vendimarrjen e këtyre dy institucioneve. Kështu që, për ta mbyllur, unë i qëndroj mendimet dhe konsideratës që kisha në mbledhjen e parë, shtoj argumentin e fundit të votimit në fletoren zyrtare, dhe për të shkuar në fillim, prandaj thash që kjo kërkesë apo diskutimi që po bëjmë do ta tejkaloj edhe atë që këtu është shkruar dhe që është kërkuar, dhe për gjitha këto arsye që unë thash, mendoj se KQZ-ja do duhet të ndërpresë procedurat e veta për organizimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Pra, pasi kam një dekret të Presidentit të Republikës, dhe pasi këtë dekret ka marrë fuqi dhe është vendosur në fletoren zyrtare. Atëherë, kush është dakord? Dhe si kur flasë, unë jam i fundit. Po jam i fundit, sigurisht. Se... Nuk thuhet në asë një asë fundi, kjo që ju e një i fundit. Në mërë e në që është bërë asë të tërë për shpotër. Dua kjerën. Ti po fletë dhe kërkonit me gjeni katër. Zotë i kretarë, dua kjerën. Po nëse doni të abuzoni me këtë që është edhe... Sigurisht që do vazhdojnë. Kujtoj atë momentin kur Zoti Zguri më shpyr, ju doni të më ishni fjalë, fjala e lirë është mua s'ma ka hequr diktatura, kolege të ishni sa të doni. Ajo që sa për dëgjuam tashti, deklarimet që bëri kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, janë thjesht një spekulim. Spekulim që buron pikërisht nga fakti i pozicionit që zotria ka. Më duket një moment tipik, si një loj e përmundur edhe e përshkruar një bukur të kronik në burë, kur fëmijët të vegjël flasin kundra, e kanë si loj, hajde flasin kundra. E njëta gjë më duket edhe këtu me çfarë dëgjuam tashti. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve tha se ka patur një vendimmarrje nga KQZ-ja, ose ka patur një gjykim nga KQZ-ja për dekretin e Presidentit të Republikës. Është totalisht spekulim. Spekulime të vërtetën publike. E vërtet publike që shpërdorohet rëndon për ditë dhe çdo orë në këtë vend dhe në këtë realitet. Asnjë vendimarrje nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në lidhje me dekretin e Presidentit të Republikës.
asnjë gjykim në lidhje me dekretin e Presidentit të Republikës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në ushtrim të funksioneve dhe detyrave të tij të ngarkuara shprehnisht nga Kushtetuta, ka vazhduar detyrën në përmbushje të këtyre akteve ligjore, si Kodi Zgjedhor, Kushtetuta e të tjera me radhë. Rrjedhoi e punës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve automatikisht vihet në dieni dhe në njohje edhe të akteve, sikurse është edhe dekreti i Presidentit të Republikës për caktimin e datës zgjedhjeve. Edhe ka për detyrë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të shprehet dhe të mbajë qendrim, as gjykim, as vendimarrje. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve tha se KQZ-ja gjykoi, u bë gjykat, unë si jam gjykat kushtetuese. Pra, theksoj që kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve spekulon me të vërtetën publike. Askush nuk ka marrë atributet e gjykatës kushtetuese. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka ushtruar dhe do vazhdoi të ushtrojë detyrat dhe funksionet e parashikuara shprehnisht nga Kodi Zgjedhor, si dhe nga çdo akt tjetër i ligjshëm. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve tha edhe se nuk mundet dot, si mundet dot që një institucion si Qendra e Publikimeve Zyrtare të publikojë një akt të parashikuar. Minimalisht i kujtoj kryetarit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që ka një ligj për Qendrën e Votimeve Zyrtare në Republikën e Shqipërisë. Edhe është pikërisht ai ligj që detyron të publikoj edhe aktet sipas renditjes dhe specifikimeve të atij ligji. Nuk i hy dot kësaj logjike që a mundet Qendra e Publikimeve Zyrtare të botojë një akt absolutisht të pavlefshëm. Megjithatë, ajo që më duhet të theksoj edhe një herë është fakti që në asnjë rast Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka marrë atributet e asnjë lloj institucioni tjetër. Ka ushtruar në përputhje me Kodin Zgjedhor detyrat dhe funksionet e tij. Në të njëjtën mënyrë do vazhdoj t'i ushtroj. Faleminderit. Siç mund ta kuptoni edhe për proces verbal, drejtimi i mbledhjes është marrë nga thënë sekretari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pas largimit të kryetarit. Pak nuk e kuptova pjesëmarrjen e kryetarit, por besoj se mund të jetë e vazhdueshme, qoftë edhe për përsëritur të njëjtën gjë, të rap me një argument të ri, pseudo argument. Ju kujtoj që janë disa vjetra VKM ligje cilët janë shpallur antikushtetues, po që janë botuar sepse është detyrimi në respekt të ligjit për të botuar në fletore zyrtare dhe fletore zyrtare, nuk i jep asnjë lloj vlere aktit. Përveç se i jep publicitet në mënyrë që qytetarët e interesuar të kuptojnë se çfarë rregullash janë vendosur për ta dhe për institucionet, nga institucionet që kanë detyrimin të nxjerrin këto rregulla. Në këtë pikë mendoj se kam vetur më shumë për të diskutuar, nëse kolegët nuk kanë ndonjë gjë tjetër për të shtuar, sugjeroj të kalojmë në vendimarrje. Atëherë, bazuar në gjithë çfarë u tha, në lidhje me kërkesën e Partisë Unitetit Kombëtar për regjistrimin nga zgjedhjet për organet qeverisë të zënduar të datës 30 qershor 2019, unë jam mendimit dhe bëra propozimin që parë gjatë fjalës time që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të vendosë rrëzimin e kërkesës. Kush është pro këtij propozimi? Me 4 vota pro, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendos rrëzimin e kërkesës. Ky vendim hyn në fuqi më një herë dhe kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim në Kolegjin Zgjedhor pranë Gjykatës së Apelit Tiranë brenda 5 ditëve. Ju faleminderit. Në lidhje me çështje të tjera do të njoftojmë. Ju kryetar duhet na jepni të arsyetuar, ne jemi kundër këtij vendimi, na jepni të arsyetuar sepse do ta çojmë kolegjin zgjedhor. Është absolutisht në vullnetin tuaj dhe në lejin të ligjit, do ta merrni sa më shpejt si të mund.